Prokuroria Themelore e Strugës ka formuar lëndë për rënimin e shtëpisë përkujtimore të autorit të himnit Maqedonas Vlado Malevskit në Strugë. Nga Prokuroria e Strugës ka njoftuar se është dhënë urdhër për ekspertizë dhe se po ndërmerren edhe veprime të tjera për të hetuar rrethanat në të cilat ka ndodhur ngjarja. Lidhur me lëndën e rënimit të shtëpisë përkujtimore të Vlado Malevskit gjatë kryerjes së punëve ndërtimore në afërsi të objektit nga një person nga Veleshta, Prokuroria Themelore Publike e Strugës ka formuar lëndë dhe më 16 tetor prokurori publik ka kryer ekspertizë në vendin e ngjarjes në praninë të ekspertit nga fusha e ndërtimtarisë. Gjatë punimeve ndërtimore të një ndërtese individuale në qendrën e vjetër të qytetit, u shemb muri jugor dhe një pjesë e konstruksionit të qatisë së shtëpisë së mbrojtur si trashëgimi kulturore. Ministri i Kulturës është zotuar se menjëherë do të nisë punën e një projekti për rinovimin dhe restaurimin e objektit të mbrojtur. Për këtë ngjarje pati reagim edhe nga shoqata e shkrimtarëve të Maqedonisë, të cilët kërkuan sanim urgjent dhe kthim në gjendjen origjinale të shtëpisë përkujtimore.